Maska me banane që zhduk rrudhat brenda javës, ja receta. Banania, fruti verdhë ekzotik, jo vetëm që është i shijshëm, por na ofron edhe shumë përfitime shëndetësore, nga sa mund ta keni menduar. Një banane në ditë pastron organizmin nga toksinat, mban sytë e shëndetshëm, lëkurën e lëmuar dhe ju ngre humorin. Nëse mendoni se me kaq mbaruam, gaboheni. Sipas ekspertëve, bananet mund të ofrojnë edhe përfitime të tjera për shëndetin tuaj. Një nga frutat me përmbajtje të lartë të kaliumit, ndihmon personat që vuajnë nga hipertensioni. Parandalon gjithashtu edhe problemet tuaja të lëkurës. Bananet janë një vakt ideal i cili mund të aplikohen në kombinim me mjaltin në lëkurën tuaj. Aplikimi i maskave me banane në lëkurën tuaj do ta bëjë atë një nga produktet më të mira mbrojtëse për shëndetin e përgjithshëm. Ndaj, aplikimi i kësaj maske kombinuar me mjaltin dhe me të bardhën e vezës do të reduktojë rrudhat e fytyrës.